Para praktikisht 2 ditë më herët bisedojmë me dasmurin edhe njerë, a ka ndonjë ndryshim, a ka diçka. Edhe jem në rregull. Momentin që sqarohemi, unë shkojna dorsëm si mu njoft me ta. Sa i përket mbrëmjeve, dyqysh e kanë kuptu njerëzit që nalesh, apo kupton dysh ka ndodhur ku e pandemisë që nuk më ishin me shiu kur gjë. Edhe do me thonë nuk ka limit, e hane e martë, e mërkure, e premte është bo njëjtë. Zakonisht para një kohë, ka qenë e mërkure e premte e shtune, po flasë Prishtina ka pos shumicën e nejave, kanë qenë e mërkure e premte e shtune. Prej pandemis, ka çdo natë neja, ka çdo natë launje që funksionojnë, që punojnë, edhe shumicën e rasteve. Po mundohemi me i nëzonë det po mdokët, si të utut më s'pëna ike. Diçka ka, ja po tutët. Mu, kur ishim duke bisedu sa i përket... Apo vrejet, fluksi malë vrejet se të herë ma shumë. Po më botë qefi, edhe sa i përket për dalim sezoni veror. Sezoni veror dalën sidomos shumë. Po besoj që aty një ndryshim shumë i madhë mandej të atmosferës, të energjisë dhe gjithë shka tjetër pa dyshim e bën edhe mërgata. Gjatë sezonës kur po flasim është një numër shumë i madhë i mërgjimtareve që kur djenë këto pa dyshim mundot me i shiu që ato dit me ardhë dështa me dëgju muzikë, shqip edhe gjithë shka tjetër. E vrejnë që ka gjithë shumë në shta ardhin e mërgatës? Vrejet prej, më me thonë prej pamjes, se vrejen gjellë ma shasi, edhe vrejen prej atmosferës, prej gjithë shka tjetër. Se na zakonisht ku performojna, klientela rridh e njëjtë, po flasë kur nuk janë gurbet qartë, edhe që e klientel sillet zakonisht në për kryeqytet, në për vendet ndryshme, e ka klientelin e vetë se cili lokal, edhe njihem tani me ta gradualisht. Rrallë herë kem ndryshime. Kur vjen sezoni dimror dhe veror që vinë edhe mërgata me numër më të madh, atëherë vretaj dallimi, po një dallim shumë i mirë. Si ka ona atmosferës, si ka ona besa dhe pagesës, ndohemi shumë më mirë. Pak ma herët ishim duke e përmend dështa sa e nevojshme është puna e pushimit, thjesht për me qenë dështa ma i relaksum gjatë kësaj sezone, po pavarësisht pse pushon edhe ndështa e kini ko për mu relaksu, prap është një përgjithësi shumë e madhe me thirr dikush me kënu ndasëm edhe me jabo komplet atmosferën e cila realisht ma ndej varet prej teje. Çka ka ndaj fa rituali që nështa e bën para se me i ndarsëm thjesht nështa për me u qetësua dhe me i hek ato emocionet. Pavarësisht po mdo këtë sa vite i bën në skenë, prap ki emocione kur e din që dasma e dikujt është në dorën tone. Normalisht unë emocionet i kom hek shumë moti, prej fmi. Mirë ba. Mëj me thonë është një emocion i lehtë, veç dhe sa e kupton me kënë ki punë në atë mbramje. Të e pos për asysh që njerëzit janë ndryshëm, kanë stres, kanë asi obligime, zakonisht unë para përgatit na para se me shku ndarsëm, për dhe sa të mirë me vesh kanë kur i qesëm letër, edhe jemi në rregull për gjithë shka. Para praktikisht 2 ditë më herët bisedojmë me dasmurin edhe njerë, a ka ndonjë ndryshim, a ka diçka. Edhe jemi në rregull. Momentin që sqarohemi, unë shkojna dorsëm si mu njoft me ta. Apo kupton, e kemi bo qysh po veti mu që të në telefon edhe unë njëjtë e kam dorsën.